Zoti Gjika, në kushtet si shta aty që qeveria nuk e ka ndihmuar biznesi, në kushtet kur kostoja është rritur, ka fasonerit të cilat janë mbyllur këtë vit? Jo vetëm këtë vit. Ose dhe gjatë kohës pandemisë dhe këtë. Po, jo, është vazhdë kjo. Vazhdë sa, jo. Sepse ne nuk mund të të ndajme. Kjo është një pandemi me armë, tani. E vëtë, nuk ishte më me viruse, është me armë. Keni një numër ose 1% mund të thoni sa janë mbyllur? Përqindja është vështirë sepse gjithmonë biznesi, ju ndoshta e dini sepse jeni në kontakt ditë për ditë, jeni gazetare, biznesi e mban deri minutën e fundit shpresa që mund të ta ricikloj. Megjithatë ne kemi rreth 20% të ndërmarrjeve të cilat nuk janë më funksionale. 20%. Po, rreth 20%. Dhe në qoftë se para pandemisë ne kemi pasur në kontingjentin dorë 75-76.000 të punësuar. Tashme janë rreth 50.000. Pra i bje 25-26.000 punësuar janë larguar. Për arsye të ndryshme, sigur se edhe në sektorët e tjerë, tani së mundet i bjen prapë, sepse dihet që mungojnë njerëzit, jo vetë në sektorë ju, në kudo, për arsye nga më të qenë. Qëfar ndodhë nëse qeveria nuk i plotëson të kërkesa? Do ndodhë ajo që ne kemi parashikuar dhe ju e dini. Me gjithë unë jam i detyruar të atëmë, ndërmarjet do mbyllen njëra mbas tjetrës, njerëzit do venë në shtëpi, pa punë, atje do të kuptojnë që do të thotë propagandë, të ngopësh barkut me lugën poshtë, pra duke pa televizorin darkë, e duke djuar ata të cilë të tonë, do të bëjmë, po pingën, bëjmë, zbëjmë gjë, me do të bëjmë, duhet të ashë në darkë, apë, duhet të ashë dhe në drekë. Jo, do të nesër, do të nesër, po e kalove mirë, po se kalove me tafina, e djutë ju atë, por ashi, nuk, e tafina, që u drejtoj gjithë botën, por ashi, kemi energji, po ju tek putiri, po sa shtypi, në jemi në pagje. Qa është kjo, kjo është pa përgjeshmëri, është rumor. Keni besim gjithësësi, keni shprez besim se do të plotësohen? Jo, nuk kam pikë besimi, unë kam besim vetëm tek reagimi i njerëzve, në mënyrë të tjilë që të kuptojnë, të ndërgjejsohen.